cilat janë mitet më të mëdha rreth problemeve urologjike dhe ginekologjike që i keni hasë gjatë karrierës tuaj profesionale? Si thatë, cilat janë? Mitet. Aha. Ha. Uro-ginekologjike. Uro-ginekologjike. Këtu veç gjithmonë është ai problemi infertilitetit, po lidhet dhe njerëz nuk vinë me kohë të mjeku, por mundohen me do magjia, me do ashtu, jo shkova mundgjesh, ka i këthiza, ose kështu bëhet mashkulli, kështu bëhet vajza, apo zdi, jo vajz, po më i ka me do hapa mundru gjinia, apo ashtu, apo që në ditën e ashtu, në ditën këtë ditë marrëdhënie ndodhë që kjo, dhe më thënë, këtu mas shumë t'i ka qëto mitet edhe interesant është që njerëz dëshirojnë me besu në këto gjana, por këto gjana kurse si nuk janë të vërteta, ashtu që mas mirti, në momentin e parë kur hetojnë që kanë problem, du të drejtohen të na dhe të mjekët adekuate dhe të konsultohen. Dhe masan dhej, kam guri, po shkojnë në filan vend, po shërohem veç me këtë ujë të pi dhe po e hudhi gurt, egzistojnë që ato ujnat, ashtu. Apo qaj, edhe me që të qaj kom me shkri, egzistojnë, por na aty në i thujmë metodat adjuvante, metodat ndimse për mjekimin. Si të është ndimse, dhe të egziston diqka që është kryesore, duhet kryesore njëherë me zbatu, pastaj me mendu. Ashtu kjo është pakës ikja pej vërtetës edhe tentim me pështu maletë.